Mungesa e kanalizimeve të ujrave të ndotur është një problem pasidhje me të cilin përballen çdo ditë prej rreth 30 vitesh banorët e Ishkënetës, Shkozetit dhe Porto Romanos. Një pjesë e madhe e shtëpive të banimit në afërsi të këtyre zonave i shkarkojnë ujrat e ndotur në një kanal të hapur që dikur përdorej për bujqësinë, i cili nis në lagjen numër 14 dhe derdhet në detin Adriatik. Katastrofa emërton situatën aktuale një nga banorët e zonës së Shkozetit, duke fajsuar bashkinë e Durrësit për gjendjen. Ja, çfarë metrojnë ndodhin këtu, më tonë edhe më këtonë, në këtë. Dhe me thonë, kjo bashkia si kur në pa të marrë qik regull, vitët tjera, në pa të bani qik pastrim të kanalit, të shisë vjen as kush, me i pastruas, me i... Qa të thomi, kjo bashkia më duke si kur nuk përja varë fare, dhe me thonë, gjithë këto familjarë që banën këtu, është shumë e rënumë me një fjallë të jetush. Nuk kemi jasë i perspektivë që apo të qojmë, që apo të bëjmë. Dhe me thonë këtu, unë bëna 15 vite që rëjë këtu, asë një ndryshim nuk bëhet fare. Ka era, ka le mu shkojnë, më e dini ju se si bëhen këtu. Edhe gjithë gjithë, dhe me thonë, është në katastrofë. Bashkia, di gjitha bashkia nuk punon për këtë popullë. Duke monitoruar dhe vlerësuar në vimësi situatën, qendra Durrësi Aktiv ka nisur zbatimin e projektit, qytetarët e Durrësit, aktorë dhe faktorë në vendimarrjen lokale, me qëllimin kryesor, adresimin e kësaj problematike të pushtetit vendor përmes aktivizimit qytetar, duke synuar edhe ndjekjen e çështjes në rrugë ligjore. Drejtori ekzekutiv, Claudio Hyseni, tregon se në fokus është qytetari. Problematikë që kam më shumë se 30 vite që vazhdon në këtë zonë, shkarkimi i ujrave të papërpunuara dhe mbeturinave të ndryshme nga qytetarët, nga bizneset. Pra, ky kanal është një kanal i hapur dhe është një burim infeksionesh për gjithë qytetarët e zonës, por edhe për Durrësin. Domthon fokusi kryesor është tek qytetarët. Dhe gjithë projekti përqendrohet tek fuqizimi i rrjeteve qytetare që të ndërgjegjësohen dhe të lobojnë tek institucionet vendore për zgjidhja e problematikës së dereve të ujrave të papërpunuara nga tek kanalet sistemit kullimit në zonën e Ishkënetës, Porto Romanos dhe Shkozetit. Projekti financohet nga Lëviz Albania, është një nga donatorët që merret me financimin e projekteve që kanë të bëjnë me demokracinë vendore. Jemi përqendruar tek sensibilizimin qytetarëve nëpërmjet video reportazheve, postimeve në rrjetet sociale të gjithë problematikës, nëpërmjet fotove, nëpërmjet shkrimeve në lajme, pra është bërë disa herë e njoftur në ose e njohur në blogje ose në media të ndryshme problematika e derës së ujrave të papërpunuar dhe këto ujra përfundojnë në det. Pra, ja është një ekosistem i cunguar tashmë, i cili prek të gjithë qytetarët e Durrësit. Dalesa e fundit e këtyre ujrave të ndotur është deti Adriatik, duke bërë që kjo problematik të mos i përkas më vetëm banorëve të Ishkënetës, Shkozetit dhe Porto Romanos, por të gjithë qytetarëve dursak që prej 30 vitesh janë në kërkim të një zgjidhje përfundimtare.